Mjekja mikrobiologe Oltiana Petri ka fituar betejën me kancerin, ndërsa sot tregon eksperiencën e saj dhe jep mesazhin për të kryer sa më herët kontrollin e gjirit. Jam këtu pas 9 vitesh për të treguar se mund t'ja dalim, diagnostikimi hershëm shpëton jetë, tha ajo gjatë një aktiviteti sensibilizues në Lezhë. Kam luftuar në jetën time me dy fëmijë ere, pa e menduar që dhe unë në një moshë 36 vjeqe, mjeke me një orit mira mund më kapte kancer i gjirit. Por jam këtu pas 9 vjetësh në luftën, në vullnetin, në vrapin, për të treguar që ne mund t'ja dalim, ne të luftojmë. Ju lutem, diagnostikimi i hershëm, tashti sot është koha, ndale vrapin dhe kontrollo veten, ti nën, grua, motër, femër, që të gjithë të jemi bashkë dhe të shijojmë dhe të ecim përpara çdo ditë të bukur. Gjatë vitit 2022 në Lezhë janë diagnostikuar me kancer gjiri 40 raste të reja.